Dy partitë opozitare e shqiptare në Maqedoni pas bisedimesh të gjata nuk patën sukses në përpjekjet e tyre për bashkim ose bashkëpunim. Partia Demokratike Shqiptare synonte të parën, ndërsa Rilindja Demokratike Kombëtare këtë të fundit. Të paktën kështu njoftuan zyrat partijake. PDSH si parti më e madhe opozitare dëshironte shkrirjen sipas zyrtarëve të saj të RDK-s në PDSH. Pas dështimit u hodhën akuza madje dhe fyerje në adresë të njëra tjetrës. Ziadin Sela, drejtuesi i komisionit të PDSH-s në bisedimet me RDK-n, tha prerazi se për partinë e tij nuk ishte e pranueshme asgjë tjetër përveç bashkimit. Konstatoj që nivelin e bashkëpunimit që RDK-ja don të vendose me PDSH-n, i ngjan nivelit bashkëpunimit që RDK-ja dhe Rufi Osmani e ka me Zaim. Unë konstatoj që nuk ka moment për bisedime të mëtejshme, sepse ne jemi vetëm një për një opcion. Dhe kjo është në bashkimi i RDK-s në kuadër të PDSH-s. Ndërkohë, Rilindja Demokratike Kombëtare përmes një komunikate për shtyp nënvizon se ajo ofron modelin e bashkëpunimit PS-LSI si model më korrekt dhe real për bashkëpunimin opozitar shqiptar në Maqedoni. RDK-ja thot se ky bashkëpunim është interes kombëtar, ndërkohë që fajson PDSH-n për dështimin. Nga ana tjetër nuk janë qartësuar synimet se çfarë lloj bashkëpunimi ofronte RDK-ja. Kjo parti ka 2 deputet në parlament, PDSH-ja ka 8. Këto zhvillime opozitare kanë nxitur reagimin e Bashkimit Demokratik për Integrim në pushtet, i cili pretendon se mbështeste një opozitë të fortë shqiptare në Maqedoni, por se lëvizjet PDSH-RDK kishin qenë vetëm se një farsë. Është fakti se u tentua që të keqpërdoret emocioni që kanë qytetarët, veçanërisht shqiptarët sa i takon unifikimit, bashkëpunimit dhe bashkimit të forcave politike shqiptare, por të mbuluar një koalicion tjetër, të koalicionit VMRO, DPMNE dhe PDSH në Strug, duke tentuar të krijojnë alibi se ne bëjmë koalicion mbarë shqiptar me partitë opozitare e shqiptare. Njohësit e rrethanave politike nga ana tjetër nuk kanë pritur qoftë bashkimin dhe as bashkëpunimin midis dy partive opozitare shqiptare, duke pasur parasysh përpjekjet e tyre të dështuara në të kaluarën dhe rrjedhimisht fushatat plot fyerje midis tyre. Sidoqoftë, pozita e dobët e opozitës shqiptare këtu, sipas analistëve, shkon në favor të VMRO-s në pushtet, ndërkohë që shoqëria civile nuk është e zëshme dhe shumica e medias është në ndikimin e qeverisë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.